Përderisa Nena Darsiç është një nga serbët e pak të dënuar për krime lufte, pasojat e sistemit gjenocidal në Kosovë janë të mëdha. E që këto kujtime të trishtueshme të kthehen në vëmendjen e qytetarëve, është përkujdesur fotografi Alban Bujari. Një ekspozitë me fotografitë e tij të shkrepura gjatë luftës është hapur në Ministrinë e Drejtësisë. Ajo titullohet Rrugtimi drejt lirisë. Janë dëshmi të krimeve që ka kryer Serbia në Kosovë. E këto fotografi kujtojnë tmerrin e masakrave më të mëdha në vend gjatë viteve 98-99. Të gjitha këto shkrepje të fotografit Alban Bujari gjatë luftës janë grumbulluar në një ekspozit me emrin Rrugtimi drejt lirisë. Unë isha fillu me prekaz, ku ka qenë një prej masakrave të para që unë po, ku s'ka qenë lehtë për njëve për me dokumentu krimet e luftës që janë bo, prej forcave sërbe. Edhe e falenderoj Ministrinë e Drejtësisë, Ministrin Selimi për kraje për ekspozitë. Po, si nuk është prekazi, është dhe Kruqa, është Treqaku, është Rogova, është Obria, është... Ministri Drejtësisë, Selim Selimi, u shprese në këtë formë, rifreskohen kujtimet e trishtueshme të historisë së Kosovës. Na shërben për të dokumentuar krimet e vazhdueshme dhe terrorizmin shtetëror serb, por edhe vënë pa sakrificën dhe të vërtetën e Kosovës. Kosova, se cilën dit e ka kujtes për martirët, për dëshmorët, për masakrat e njerëzve ton anë e kënd vendit. Kurse në nënkryetarja kuvendit Arbrien Agafci ka thënë se Serbia ka kryer gjenocid në Kosovë, duke përmendur vrasjet e masakrat. Në momentet si këto, kur ne bëjmë së paku edhe një hap të vogël, duhet të kujtohemi se çfarë mund të bëjmë, e duhet të bëjmë se cilin nga ne në pozitat ku jemi, që e vërteta jon të jetë ashtu si që është një dhe pandryshushme. Në hapjen e kësaj ekspozite në Ministrinë e Drejtësisë, kanë marrë pjesë edhe Bajram Qerkini nga familjet e personave të zhdukur dhe Nafi Krasniqi, vëllai Vasfije Krasniqi Godman.